Incidenti në stadionin partizanit Beogradit ku ushtrua dhundaj komtares shqiptare ka pushtuar mediat e mbarë globit. Rivaliteti balkanike quan reti Amerikan CNN, që e ka vendosur lajmin në faqen e partë të website-it, tensionet etnike në Balkan dhe një incident me dron quan në braktisin e ndeshës në dërkomtare të futbolit për Europianin France 2016, pas për lesheve të shëmtuara me slojtarve, raporton CNN, i cili e shoshorën lajmin me një background të gjatë historikë që nga sulmet e NATO-s mbi Serbi, që i dhanë fund gjenocidit ndaj shqiptarëve të Kosovës, e deri tek fakti që Kosova nuk mund të luajë në ndeshje ndërkombëtare, për shkak se nuk është pjesë e FIFA dhe UEFA. Kuqezit kanë zënë vendin e parë tek prestigjozia britanike, The Guardian, e cila përshkruan hap pas hapi të gjitha momentet e ndeshjes që pas valvitjes së flamurit me Shqiprinë etnike mbi stadium, sipas gazetës pritet që UEFA të jap masa të rënda ndëshkimore, dërsa për momentin që është në shqyrtim. The Guardian kujton se kjo ndeshje vjen vetëm pak ditë për para vizitës së kryeministit Edi Rama, e cila është vizita e parë e një kryeministri shqiptar në Beograd që prej vitit 1967, ndeshja politikisht sensitive kualifikuese për Euro 2016 mes Shqipërisë dhe Serbisë u braktis pas përleshëve mes lojtarëve nga dyja palët, shkruan ndërkohë Reuters, e cila kujton se autoritetet serbe nuk lejuan tifozët shqiptar të ndiqnin nga afër këtë përballje. Agjencia prestigjioze ndërkombëtare raporton se si tifozët hynë në fush duke goditur futbolisët shqiptarë duke i detyruar të të rriqen në dhomat e zhveshjes, dërsa tifozët vazhdonin të qëlonin nga tribuna.